Gjukata e Kavajës zhvilloi seancat e masave të sigurisë për të akuzuarit për abuzimet me tokat në Bregdet. 5 nga të akuzuarit u lanë në burg. Për noterin Julian Zheleku u vendos masa arrest shtëpie, ndërsa 2 të tjerë u lanë me detyrim paraqitje. Gjatë kësaj seance gjyqësore i pandehuri Asim Arkaxhiu, ish kryeregjistruesi i Kavajës, kërkoi zëvendësimin e gjykatës Luan Lusha, i cili drejton edhe seancën. Kërkesë kjo që nuk u pranua. Noteri Julian Zheleku, që njihet për miqësitë e tij me politikanët, gjithashtu nuk ishte i pranishëm në këtë seancë gjyqësore. Gjyqtari Lushi u shpreh se kishte njoftuar policinë e Tiranës që ta shoqëronte. Të kontaktuar nga Ora News, përfaqësuesit e komiseratit numër 3 në Tiranë nuk pranuan ta komentonin këtë zhvillim. Nga ana tjetër, edhe biznesmeni Ilir Karkini, i cili u aratis para se të zhvillohej operacioni për arrestimet, nuk ishte i pranishëm në gjykatë. Ndërkohë, burime zyrtare nga komiserati policisë së Kavajës thanë për Ora News se policia atje ka njoftuar të gjithë të akuzuarit që banojnë në zonën që mbulon ky komisariat. Prokurori Gentian Abazi kërkoi përsëritjen e fletirjeve nga policia për shoqërimin e këtyre personave. Në hetim për këtë skandal është dhe kryebashkiaku i Rrogozhinës Beqir Nuredini. Biznesmeni Karkini akuzohet se në spilet të Kavajës ai ka përfituar 56 hektar tokë në sipërfaqen ku ndodhet poligoni qitjes së aviacionit shqiptar, tokë të cilën e ka bler për vetëm 600 milion lekë të vjetra.